sot kemi bër dy ankime, një në gjykatën e apelit kundër një vendimi skandaloz të dhënë nga gjykata. E them skandaloz për arsye sepse gjykata shkallës së parë e gjykata posaçme ka marrë një vendim që ka cënuar në mënyrë të drejtë për drejtë profesionin e gazetarit. Ne kanë egzageruar në atë farë pike që kanë shkelur gjithë standardet ndërkombëtare, kanë shkelur standardet kombëtare të vendosura nga gjykata e lartë. Është shumë e rëndë dhe mbi të gjitha janë në rrezik burimet të konfidencialitetit të gazetarit me të gjitha sekretet që ai ka në punën e tij. Nëse ky vendim do vazhdoj të qëndrojë fuqi, nëse ai sekuestë do ekzekutohet, ato të dhëna do nxirren, do bëhen pjesë të dosjeve, atëherë burimet nuk kanë më besim të gazetarët punojnë nesër dhe kjo është grushti më i rëndë që i dhjepet lidhë shprejës për mes një standarti, kaq brutal që vendos gjykata e posaçme e shkallës parë. Atëherë, të gjitha dokumentat që unë kam publikuar, në fakt nuk kam publikuar dokumenta, por kam publikuar informacion të mbështetur në dokumenta zyrtare, të cilat nuk janë të siguara sekret apo tepër sekret, që unë të isha në dijenë të çfarë informacioni të klasifikuar po publikoj. Ne pamë kërkuar në mënyrë domosdoshme që dozoj apo të sekuestroheshin telefonat dhe në këtë moment kam refuzuar që të bëj një veprim të tillë.